بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله نفعنا نرائم بريتين ديم ذا فالي كركويم صلوات ذا السلامة تونا متبر زامرتا نكتنات بكورت كتي مويت مدرشم ترمزانت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم يادرقويم familjes e ti, shokve të ti dhe të gjitha tyre të cilët e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar vëllezër edhe motra antarë të këtij grupit. Fillimisht e falenderoj Allahun e madhreshëm i cili na ka mundësuar që të shfrytëzojmë këto të këtë teknologjinë moderne dhe që përmes kësaj forme të jemi afër njëri tjetrit dhe të mundohemi që dritën Allahu Gjellëshanuhu, fjallën e ti, mësimet e ti dhe mësimet e pejgamberit a.s. ti plasojmë të këtë gjithë ju të cilët në ndëgjoni. E arritëm një mujtë madrishëm të Ramazanit të cilin me padurim e kemi pritë, të cilin me kënaqësi dhe me gëzim e presim gjithdoherë. Mirë po, ja që Allahu Gjellëshanu ka deshë që kjo Ramazan tjetë më ndryshe se Ramazanat e tjerë. Që kjo Ramazan të në gjej në një situatë tjetër prej asaj që farë ne kishëm dëshiru që tjetë kjo Ramazan. Pandemija cila ka kaplu gjithë globin, edhe vendin tonë, edhe vendin ku ju jeni atje, është një fatkeci e cila e deshtëm apo se deshtëm, duhet që të pranojmë se na ka mbyllë në përshtëpit tona. Na ka largu prej xhamive tona dhe na ka largu një formë prej njëri tjetrit në atë aspektin fizik. Mirë po, kjo nuk do të thotë që shpirtat tona dhe zemrat tona të mos jenë të bashkuara. Kjo nuk do të thotë që ne nuk mund të arrijmë dhe të jemi afër njëri tjetrit me shpirtin ton dhe me zemrën ton edhe në këtë formë të cilën ne son të jemi afru edhe po bashkëbisedoj. Muaj Ramazanit është një muaj të cilin Allahu i madhreshëm e ka vegju prej mujve të tjerë. Për muajnë Ramazanit mund të flasim shumë. Është folë të kalumën edhe du të flitet edhe në të ardhmen. Në shumë aspekte. Si nga pikpamja shpirtërore, du të flitet nga pikpamja kulturore, shëndetësore, sociale, nga gjitha këto pikpamje, flitet dhe do të flitet, edhe është folur në të kalumen për muajnë e madhrishëm të Ramazanit. Kjo, për vetë faktin se muaj Ramazanit, është një prej dhuratave më të mëdha, që Allahu i madhrishëm i ja ka dhonë ummetit Muhammedit a.s. Muaj Ramazanit është ai muaj të cilin Allahu i madhrishëm e ka beku vetë. E ka vequë dhe e ka dalu prej muajve të tjirë. E ka vequë dhe e ka dalu me shumë forma të veqimit. Allahu Gjellëshanu i takon që të vequë dhe të daloj prej asaj qëfar aj ka kryu, qëfar Allahu Gjellëshanu hu dëshiran. Muaj Ramazanit në vete përmbledh, vlera dhe veqërit shumëta. Ka virtytet më dha. Muaj Ramazanit është sikur një sihariqë. Allahu Gjellëshanuhu ne ka dhuru këtë muj, i cili në vete ka mirësi. Si kurse një musafir i cili kur të vjen, të viziton, dhe i cili prej teje nuk dëshiron asgjë, mirë po kur largohet prej teje, mbra pa vete ty të kalon dhuratët shumëta, që ti befasohesh me to. Edhe thu, a thu val, me qëfar e meritova on, që ky musafir, të mjep mu gjithë këto dhurata. I til është mu i madhreshëm i Ramazanit. Po na vjen? Po qëndron me neve? Dhe, kur po largohet prej nesh, po na mbush me energji pozitive. Po na mbush me besim. Po na mbush me shpërblime nga Allahu Gjellëshanu. Po na mbush me falje nga Allahu Gjellëshanu. Po na mbush me mirësit shumë ta. Prandaj, ky muaj s'po kërkon asgjë prej nesh. Vetëm një gjë
cilin Allahu Gjellëshonu e ka kërku prej neve, edhe cilin e ka kërku edhe pejgamberi ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që këtë muj të nderojmë, që këtë muj të respektojmë, që këtë muj të madhrojmë, edhe respekti ynë, madhrimi ynë, shenjtrimi ynë, dhe nderi që ne këti muj të madhreshëm të Ramazanit mundemi mja bo është, që ne të jemi ashtu si që ka kërku Allahu Gjellëshonu hu, që ne të jemi në këtë muj të madhreshëm të Ramazanit, që ne të ndryshojmë, që ne të bëhemi më të mirë në Ramazan, sesa që kemi qenë jashtë Ramazanit. Është transmetu për pejgamberin alaihi salatu wassalam, se çfarë ai ka qenë në muajin e madhreshëm të Ramazanit. Pejgamberi alaihi salam, është transmetu nga Aisha radhiyallahu anha, se ka qenë njeriu më bujar. Ka qenë njeriu më bujar. Mirë po, bujarije e ti është shtu në Ramazan, sahar që e ka taku Gjebrailin a.s. Prandaj, edhe ne, duhet që në këtë muaj të madhreshëm të Ramazanit, të ndryshojmë. Ky muaj është veçu me shumë veçori. Do të mundohemi shkurtimisht ti përmendim disa prej atyre veçorive me cilat Allah i madhreshëm e ka veçu këtë muaj të madhreshëm të Ramazanit. E para, Allah i madhreshëm në këtë muaj ka zbrit Kur'anin. Thot Allah i madhreshëm në Kur'an, shahru Ramadan e ledhi unzile fihi l'Kur'an. Muaj Ramazanit është muaj në të cilin ka zbrit Kur'anin. Në këtë muaj ka zbrit Kur'anin. Në këtë muaj ka fillu zbritja Kur'anit. Në këtë muaj Allahu Gjellëshanuhu e ka gradu pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me gradën e pejgamberllëkut. Në këtë muaj, në një natë të vlefshme për cilën do të flasim pak më vonë, Allahu i madhreshëm ka fillu me zbrit Kur'anin. Kur'ani nuk ka zbrit i të ri komplet, por ai ka zbrit në një periudhë prej 23 vitesh. Kohë pas kohë, i ka zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, më varësisht edhe prej nevojave në të cilat është gjind pejgamberi alaihi salam, situatave në të cilat është gjind pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka zbrit Kur'ani. 13 vite prej tyre, zbritja ka qenë në Mekke, ndërsa 10 vite, zbritja ka qenë në Medinë. Dhe, brenda 23 vitesh, është përmbledh misioni apo është përmbledh zbritje e Kur'anit prej Allahu Gjellëshanuhu në përmjet Meleku Gjebrail a.s. deri tek Muhammedi sallallahu a.s. E Allahu i madhreshëm e ka vequ këtë muaj me zbritjen e Kur'anit. E Kur'ani është fjale e Zotit, me të cilën ne Allahu Gjellëshanuhu e adhuroj. Është fjale e Zotit, me të cilën ne mundohemi që të afrohemi tek Allahu Gjellëshanuhu me ledzimin e ti. Mundohemi të afrohemi tek Allahu Gjellëshanuhu me kuptimin e asaj qëfar Zoti ka desh me në thënë në Kur'an. Ky Kur'an, nga njerë është keq kuptu nga njerëzit, sepse nuk ja kanë dhënë hakun ashtu sikur që duhet mja dhënë hakun Kur'anit madhreshëm. Shpesh herë njerëzit, Kur'anin e kanë kuptu vetëm si një libër i cili sjell bereqet. Po, Kur'ani sjell bereqet. Kur'ani është i begatshëm. Mirë po, kanë harru se Kur'ani është udhëzus. Ashtu si kur Allahu Gjellëshanu në Kur'an për dhët, huden linnas, është udhëzues për njerëzit. Kur'ani ka zbrit që njerëzit të lexojnë, të punojnë me të, të veprojnë me të dhe të rregullojnë një jetën e tyre me mësimet e Kur'anit, nëse dëshirojnë që të arrijnë lumturinë e tyre në këtë botë edhe në botën tjetër. Huden linnasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Edhe është dallues, është sqarues i të vërtetës nga e pavërteta. Shpesh herë ne hazim tek muslimanët, nuk po flas te jo muslimanët, të cilët
Kur'anin e marrin edhe e nderojnë e respektojnë. Është për çdo lavdat. Mirë po, prapë po them nuk ja dhon hakun ashtu sikur që duhet Kur'anit. E marrin Kur'anin edhe e vendojnë në pozitën më të lartë në shtëpi, në raft. Ose e marrin e vendosin në shitoret e tyre, ose në vendin e punës në zyre. Dhe shpesher krenohem se që unë jam musliman, njako e kam Kur'anin këtu, dhe Kur'ani është lartë, unë e nderoj dhe respektoj Kur'anin. Mirë po, të nderuar vëllezër dhe motra. Nderimi dhe respektimi Kur'anit bëhet, kur ne e shfletojmë Kur'anin, kur ne e ledzojmë Kur'anin, kur ne mundohemi prej fjales e Zotit të marim atë qëfar Allahu ka desh neve me në thonë. Kur ne mundohemi që prej asaj që Allahu Gjellëshanu na kamsu, ne atë e vëjmë në praktikën tonë, në jetën tonë. E kur është folë për pejgamberin a.s. se qëfar ka qenë pejgamberi a.s. është thonë se ka qenë Kur'an i gjallë i cili ka hecë në për tokë. Kur'an i gjallë i cili ka hecë në për tokë. E qëfar ka qenë pejgamberi a.s. Ende pa jarë shpa dhe pejgamberi a.s. më shquajt besnik. Nuk ka ditë me gënyu as njëherë. Ka qenë i sjellshëm. Ka qenë i butë me njerëz. Febima rahmeti min Allahi linte lehum. Allah në Kur'an i thotë, me mshirë në Zotit ti e koni but me njerëz. Pejgamberi alayhis salam ka qenë i but. Ka qenë i mëshirshëm. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. O Muhammed, nuk të kemi dërguar ty tjetër vetëm mëshirë për njerëzit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qenë bujar. Ka qenë i afërt me njerëzit. Ka qenë i respektuar. Çdo virtyt moral e cila i cili nevojitet njerëzit atë e ka posedu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E prej nga i ka marrë ato virtyte. I ka marrë ato virtyte prej Kur'anit. Prandaj edhe ne o vëllezër dhe motra, duhet që këtë Kur'an ta marrim me ta shfletojmë, ta marrim me ta lexojmë dhe të shohim se çfarë po kërkon Allahu xhallashanu prej nesh. Ne shpesh herë themi, i ndëgjojmë njerëz duke thonë, unë isha orë në xhami, po në xhami po e shoh filanin edhe po e shoh filanin. Çfarë neve na shtyn me folë kështut? Neve na shtyn për faktin se ne nuk e kemi lexuar Kur'anin. Për faktin se ne nuk e kemi mësuar fjalën e Zotit. Për faktin se ne nuk e kemi kuptuar se ne duhet mirëmi me vetveten tonë edhe të mos mirëmi me të tjerët. Kemi harru se ne e kemi obligim që të përmirësojmë raportin tonë me Zotin më së pari. Pastaj të përmirësojmë raportin me vetveten tonë, edhe pastaj të përmirësojmë raportin edhe me njerëzit e tjerë të cilët neve na rrethojnë. Prandaj, kur muaji i Ramazanit është muaji në të cilin ka zbrit Kur'ani, është muaji në të cilin, nëse në muajt e tjerë nuk kemi mundësi me lexu Kur'anin shumë, bile spaku në Ramazan të fillojmë edhe ta lexojmë. Të thithim prej nektarit të fjalës së Allahut xhallashanuhu, e cila rrezaton vetëm mirësi dhe begati. Ky muaj veçohet edhe me atë se Allahu xhallashanuhu në këtë muaj ka hap dyrt e xhennetit. Edhe i ka mbyll dyrt e xhehenamit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, kur të vjen muaji Ramazanit, hapën dyrt e xhennetit edhe mbyllën dyrt e xhehenamit. Këto fjalë të pejgamberit alayhi salam, disa prej dietarëve kanë thonë, duhet mi kuptuar në atë formën e drejtë për drejtë, ashtu siç janë. Sepse edhe xhenneti, edhe xhenneti, edhe xhehenami janë të krijuara. Janë të krijuar prej Allahu xhallashanu. Dhe hapja e dyrve të xhennetit dhe mbyllja e dyrve të xhehenamit është shenjë e ardhjes së muajit bekum të Ramazanit. E në këtë muaj bekum të Ramazanit, Allahu xhallashanuhu robëve të vet u a ka mundsu edhe u a ka hap atë rrugën e cila i shpi deri në xhennet. Edhe u a ka mbyll çdo rrugë e cila i shpi deri në xhennet. Kjo për faktin se në këtë muaj sikur që ka treguar pejgamberi alayhis salam hadith, Allahu xhallashanuhu i prangos shejtanit. I prangos, i lidh shejtanit. Dhe
nuk kanë mundësi ata me ndiku të eropt, të besimtar, të sinqert, sikur që munën me ndiku jashtë mujtë madreshëm të Ramazanit. Vëllahi. Kjo është e dëshmu me njëtën tonë të përdetshme, se kjo që e ka thonë pejgamberi alayhis salam është e vërtet. Sikur çdo njoni prej nesh, jashtë mujtë Ramazanit, të na paraqitet një çështje. Çfarë do çështje e vogël, koftë ose e madhe? Shumë lehtë kishim me e vepru ndoshta. Mirë po kur jemi në Ramazan, po e marrë shembul. Jashtë Ramazanin ndodhë që dikush nuk agjeron as një ditë. Mjeftohet veç me Ramazanin, alhamdulillah. Mirë po në Ramazan, agjerojmë. Jashtë Ramazanit, dikush me na ofendu, mundohemi që ofendimin me njëherë me eksplozu, me këthy, me u revanshu. Mirë po në Ramazan, kur jemi agjerushëm, vjetë dikush edhe na ofendon, përbihemi. E përmbojmë lefin. Pse? I themi, jam agjerushëm. Në Ramazan, i themi, jam agjerushëm. Nuk mire me ty, me ty. Kjo është ajo që shejtani nuk po ndikon te ti. Kjo është ajo që shejtani s'po ka mundësi mu afru te ti, si kur që afrohet edhe ka mundësi me ndiku te ti, jashtë mujtë madreshën Ramazanit. Prandaj, prangosje shejtanve. Në nënkupton se Allahu Gjellëshanu hum, ty ta ka lehtësu rrugën e cilat qënë dërin gjennet. Prandaj, kjo është muj në të cilin ti dush me shfrydzu këtë përparsi të cilin Allahu Gjellëshanu hum, ta ka dhonë. Muaj Ramazanit është muaj që Allahu Gjellëshanu e ka vequ me një adhurim të veçant, me një ibadet veçant, e kjo është agjërimi i këti muajt madresh. Allahu Gjellëshanu hu në Kur'an thot, ja i juhe lëdhina amenu kutiba alejkum usijamu, kema kutiba ale lëdhina min kablikum, leallekum të tëkun. O ju të cilet kini besuar, u është bërë obligim juve, agjërimi i muajt, agjërimi si kurse ka qenë obligim për ata të cilet ishin para jush. E obligushmëria agjërimit Ramazan është bërë me fjallin e Zotit, me njëherë, pas ajetit ku Allahu Gjellëshanu thot, shahru Ramazan e ledhi unë zile fihir Kur'an, hudellin nasi vë bejjinatim minel huda vë lëfurkan, muaj Ramazanit është muajnë të cilin ka zbrit Kur'ani, udhëzues për njerëzit dhe sharus i të vërtetës nga e pa vërteta, femen shahide minkum shahra, faljesum. Ai i cili arrin këtë muaj, le të agjëroj. Ai i cili arrin këtë muaj, le të agjëroj. Prandaj, me këtë pjesë të ajetit, Allahu Gjellëshanu neve na obligon që ne të agjërojmë muajin e Ramazanit. Ramazani është bërë obligim në vitin e dytë të hijretit. Është bërë obligim në vitin e dytë pas emigrimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej Mekës në Medinë. E agjërimi i muajit Ramazanit të vëllezër është një prej ibadeteve të veçanta. Është një prej ibadeteve ekskluzive, sepse shpërblimin për këtë adhurim, për këtë ibadet, Allahu Gjellëshanuhu e ka marrë mbi veten e tij. Edhe thot Pejgamberi alayhis salam, thot Allahu Gjellëshanu në hadith kutsi, kullu amel ibn Adem lehu illa som, gjdo pun të cilin biri Ademit e vëm, është për te, përveç agjerimit, fe innehu li, wa an e gjzibi, sepse aje është i imi, dhe on është përblej për ta, agjerimi është i imi, dhe on është përblej për ta, ka ardh në një transmitim, ku thot, është i imi dhe unë shpërblej për të, sepse ai e len ushqimin edhe pijen edhe knacit e tia për mu. Prandaj këtë ibadet nuk duhet neglizhu. Është një prej ibadeteve dhe lidhjeve më të sinqerta mes robit edhe krijuesit të tij. Shpesh njeriu mundet me bë ndonjë vepër në të cilën mundet me pas syefaqsi. Mundet me falë namaz për syefaqsi, mundet me dhonë sadaka për syefaqsi, mundet me bëjë çfarë do veprë tjetër për syefaqsi.
edhe në haqë njëriju mundet me shku për sy e fatësi. Mirë po me agjeru, askush për sy e fatësi nuk mundet me agjeru. Pse nuk mundet njëriju me agjeru për sy e fatësi? Sepse, ti mundesh para njerëzve mushtirë se i agjerush. Mirë po kur je i vetë mu, mundesh me hangrë dhe me pije dhe, e ke përfundu, s'ke agjeru. Mirë po, a i cili agjeron për Allahun Gjellashanu. Edhe në momentin kur është i vetëmuar, kur nuk ka askend rrëth ti, edhe është i rrëthuar me begatit e kësaj bote, me ushqimet edhe pijet më të mira, mirë po, deri sa nuk vjen koha iftarit, nuk prejt asgjë. Pse? Sepse thot jam agjerush. Edhe për këtë arsye, Allahu Gjellashanu e ka vequ agjerimin për ibadeteve tjera, dhe shpërblimin për te ka marrë ekskluzivisht për vetën e ti. E pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, men sama Ramadan, imanen u ihtisaben, ghufira lehu, ma te kaddeme min dhëmbi. A i cili e agjeron Ramazanin, a i cili e agjeron Ramazanin me besim të plot në Allahun Gjellashanu. Sepse, kusht i agjerimit është besimin Allahun Gjellashanu. Nuk agjerohet as për dieta, nuk agjerohet as dikur që të të vëlla unë e po agjeroj, njërë që nashta shnoshna, se kam këtë smundje ose këtë smundje, edhe kam thonë se me agjeru, shnoshesh. Jo. Agjerimi bohet, vetëm nëse ke besim në Allahun Gjellashanu. E, pejgamberi alayhis salam thotë, kush agjeron Ramazanin, duke besu Allahun Gjellashanu, dhe duke besu obligushmërin e këti ibadetit, dhe pasaj duke shpresu shpërblimin për Allahun Gjellashanuhu, Allahun Gjellashanuhu ka mjafal gjunohet e tia. Kjo është muaj që Allahun Gjellashanu e ka vequ me këtë ibadet, prandaj edhe ne duhet ta vequjme dhe të nderojmë. Me çfarë ka vequ Allahun Gjellashanuhu tjetër këtë muaj të madhreshëm të Ramazanit? Këtë muaj të madhreshëm të Ramazanit Allah e ka vequ me një natë, e cila është më e mirë se tërë jetë e njeriu. Është një natë më e mirë se një mijë muaj. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në natën e fundit të muajit Shaban apo natën e Ramazanit, një natë para ardhes së Ramazanit, i ka mbledh shokët e vet dhe u ka treguar për vlerat dhe mirësitë e Ramazanit. Edhe ndër tjera u ka thonë se në këtë muaj është një natë e bekuar, e cila është më e mirë se një mijë muaj. E kjo natë është nata e Kadrit, për të cilën ne them fillim se Allahu Gjellashanu ka fillu zbritjen e Kur'anit në Ramazan. E pikrisht fillimi zbritjes e Kur'anit ka qenë në këtë natë, në natën e Kadrit, ku Allahu Gjellashanu hu thot, inna enzelnahu fi lejletil Kadr. Ne me të vërtet e kemi zbrit Kur'anin në natën e Kadrit. Wa ma adraka ma lejletul Qadr. Çfarë të bën ty me ditë se çfarë është nata e Kadrit? Trego. Çka është nata e Kadrit? Lejletul Qadri khairun min alf shahr. Nata e Kadrit është më mirë se një mijë muaj. Një mijë muaj janë 83 vite 2 e 4 muaj. 83 vite jetë cili prej neve ka me arrit. Cili prej neve do t'i arrin 83 vite tjetoj. Edhe nësi arrin 83 vite, po i hjekum një 13, 14 ose 15 vite, ta saj kohës tonë kur nuk kemi qenë me obligime, po në mbesin 60-70 vjetë me obligim. Krejt kjo jetë mbushnë me ibadet, nuk mundet me arrit vlerën e kësaj natë. Sepse kjo natë është me mirë, se krejt viti yn, se krejt jeta jonë në të cilën ne e kalojmë. Mirë po, vlera e kësaj natë arrihet, jo vetëm me na kalu si kur të në natë e tjera, por vlera e kësaj natë arrihet kur ne këtë natë e gjallërojmë, kur ne këtë natë mundohemi me e gjallëru me ibadet, e gjallërojmë me namaz, me lexim të Kur'anit, me lutje, me kërkim falje. Atëherë e arrin vlerën e vetë kjo natë. Pra të pejgamberi alayhis salam ka thonë, men qame lejletul qadri,
ai cili e gjallëron natën e kadrit, ai cili folët natën e kadrit, ai cili natën e kadrit e kalon në ibadetin Allahu Gjallëshanuhu, me besim në Allahu, edhe duke shprezu shpërblimet prej Allahut, Allahu Gjallëshanuhu ka mjafal mëkatet cilat i kalu. Muaj Ramazanit, o vlezër edhe motra, është muajin e të cilin Allahu Gjallëshanuhu i ka hap dyrt e qiellit, i ka hap dyrt e pranimit të lutjeve tona. Prandaj, se cili prej neve kemi nevoj që Allahu Gjellashanu me na falë. Se cili prej neve kemi nevoj që Allahu Gjellashanu hu me na mshiru. Se cili ne kemi nevojet ndryshme, të cilat nuk mundet me na i plëcu askush përveç Allahu Gjellashanu. Prandaj, këtu e kemi rastin më të mirë. Kjo është shansi ynë më i mirë që ne t'i ngrejmë durë t'lartë edhe t'a lusim Allahun e madhreshëm. Allahu i madhreshëm, këtë po e kërkon prej neve. Po na tregon se është shumë afër nesh. Prandaj, po na thret që ne t'i lutemi ati. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. O Muhammed, nëse ty të pyesin robët e mi për mu, thuj se unë më afër ty. Më njëherë pas ajeteve të agjërimit, Allahu Gjellashanuhu po na drejtohet me këtë ajet. Po i drejtohet Muhammedit alayhi salam dhe po i thot: "O Muhammed, nëse robët e ty, nëse robët e mi të pyesin ty për mu, ku jam? Thuj se unë më afër ty." U gjibu da'uet e da'i i dha da'an, i përgjigj në lutje sa ti cilim thret. Faljes të gjibu li, le të kërkojnë prej meje që unë mju përgjigj lutjeve tyne. Vel ju minu bi, edhe vetëm mu le të mbesojnë, le allehum i rëshudun, nëse dojnë që ata t'jen të udhëzuar, nëse dëshrojnë që ata t'jen të udhëzuar. Prandaj, Allah i madrishëm, në këtë muaj i ka hap dyrët e qiellit. Pejgamberi alayhis salam thot: "Idha jaa Ramadanu futihat abwabu as-sama." Kur vjen Ramazani, hapen dyrët e qiellit. E hapja dyrëve të qiellit jep me kuptuar se mes neve, lutjeve tona, edhe Zotit ton nuk ka perde. Nuk ka asnjë perde. Ka një transmetim se pejgamberi alayhis salam prej tre personave që i përgjigjet lutjeve të tyne, njëri prej tyre është edhe lutja e agjërusit derisa të bën iftar. Prandaj, kur jemi agjërush, jemi të lidhur në mënyrë të veçantë me Allahun e madhreshëm. Jemi me atë lidhjen shpirtërore sekrete mes neve dhe Zotit tonë. Prandaj, në çdo moment, ti ngrejmë durët dhe të lusim Allahun Gjellashanu. Mos t'i kujtojmë mëkatet cilat na i kemi bo. Mos t'na zhysin mëkatet tona edhe me thonë se vaj halli për mu se që kam ka gjithë mu. Allahun Kuran për thot: "Kull ja ibadje ledhina srafu ala enfusihim, la taqnatu min rahmetillah, inna Allah jaghfiru dhunube gjemia." Thuaj o Muhammed, thuaj të aty në robëve të mi, thuaj o ju robët e mi të cilët e keni zhyt vetën e ju në gjunahe, mos e hupni shpresën për mëshirës Zotit. Sepse, Allahu falë të gjitha mëkatet. Prandaj në këtë muaj të shfrytëzoj, që të lusim Allahu në madhreshë, që Allahu të na falë, të na mëshiroj, të na furnizoj me furnizimet pashtershme, thesaret e cilave janë në dorën Allahu Gjellashanuhu. Ta lusim Allahu në madhreshëm, që të na i udhëzoj fmi tanë, që Allahu Gjellashanuhu të mshiroj prindri tanë, që ofshin ata gjallë apo të vdekur. Ta lusim Allahu për çdo gjë që kemi nevoj, sepse vetëm në dorën e ti është përgjigja e lutjeve tona. Prandaj, këtë muaj të madhreshëm të Ramazanit, të mos hezitojmë,
t'jemi afër Allahu Gjellashanuhu me lutjet tona, me sinceritetin ton, me kërkim faljen ton. Kjo është muaj në të cilin Allahu Gjellashanuhu ne ka bo vullnetar një namaz, të cilin fatkecisht e thash në fillim se tanin këtë kohës po mundemi me falë bashkë me njëri tjetrin, por mund të falim në përshtëpi tona, me antarë tonë të familjes, e që është namazit të ravive. Është sunet, por është prej suneteve që e ka vepru pe i gambere a.s. është një prej suneteve që e gjallëron këtë mujtë madhreshëm të Ramazanit. është një ibadet që pe i gambere a.s. për të ka thonë, Allahu Gjellashanuhu namazin e natës. Në këtë muaj e ka bërë punë vullnetare. Ky muaj o vlezër dhe motra. Është muaj në të cilin Allahu Gjellashanuhu i shumëfishon shpërblimet tona. E thashë në fillim se është një muaj i cilin a vjen me mirësit shumëta. E pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë, kush e bën një vepër që është farz në këtë muaj, fal një namaz, agjeron, jep zekat, kry një punë prej punëve që Allahu na ka obligu me të, shpërblimi është sikur me i kry 70 punë të njëjtë është këtij muaji të madhreshëm të Ramazanit. Po kush e kry një nafile, një punë vullnetare në këtë muaj, shpërblimin e ka sikur me kry një farz jashtë këtij muaji. Prandaj, duke mos desh që të zgjatem më tepër, do ndohemi këtu me këtë gjërat të shkurtër. Duke lutë Allahun e madhreshëm që në këtë muaj lidhja jonë tjetë me Kur'anin. Ta lexojmë Kur'anin dhe të marrim mësimet e Kur'anit dhe të shtim në veprën tonë, në jetën tonë të përditshme në praktikë. Që në këtë muaj të jemi prej atyre të cilët e agjerojmë këtë muaj me besim dhe me bindje të sinqert në Allahun Gjellashanu. Që në këtë muaj të mundohemi të agjallarojmë me adhurimet tona të larmishme, me lexim të Kur'anit, me namaz farz, me namaz nafile, me sadaka, me zekat, me veprat tona tjera të mira, qoftë edhe me një fjalë të mirë për njëri tjetrin edhe me njëri tjetrin. Kur takohemi me njëri tjetrin, t'i buzëqeshim njëri tjetrit, sepse edhe kjo është sadaka. Ta ruajmë gjuhën tonë nga veprat, nga fjalë të cilat nuk i kanë hije besimtarit, jo vetëm në Ramazan, po as jashtë Ramazanit. Ta ruajmë gjuhën tonë nga gënjeshtra, nga thashëthëmet, nga shpifjet, nga ofendimet. Të mundohemi që këtë muaj ta pastrojmë vetë vetën tonë, të ndryshojmë sepse është muaj i ndryshimit. Të mundohemi që në këtë muaj lutjet tona të jenë pa ndërprerje karshi Allahu Gjellashanu. Duke mos harru sa pejgamberi alayhi salam ka thonë, Allahu turpnohet, është i marrushëm. Turpnohet prej një robit i cili i ngrit durt e tij lart dhe i lutet Allahut e më ia kthy durt zbrast. Prandaj të ngrim durt lart. Ta lusim Allahun e madhreshëm, që Allahun Gjellashanuhu të na falë dhe të na mshirojnë këtë muaj. Që Allahun Gjellashanuhu të na përmirësoj gjendjen tonë. Që Allahun Gjellashanuhu të na largoj dhe këtë pandemi e cila ka kaplu ruzullin të kësur. Që Allahun Gjellashanuhu të na bëjt neve prej atyre besimtarve të cilët do t'jemi shembull, jo vetëm me fjalë, por edhe me veprën tonë. Ju sigurisht se atje ku jeni në Perëndim, keni kontakte me njerëz të besimeve të ndryshme. Le të jetë sjellja ju shembull që edhe ata të marrin lakmin fenë tonë. E të mos bëhemi shembull i keq që të tjerët ta urrejnë fenë tonë për shkak të sjelljeve tona të këqija. Për shkak të veprimeve tona të këqija. Prandaj, le të jetë ky muaj madhreshëm i Ramazanit, muaj i ndryshimit për ne. E lusim Allahun e madhreshëm që të na falë neve dhe juve, dhe lusim Allahun e madhreshëm që agjerimin ton, namazin ton, dhe gjitha dhurimet cilat ne i bëjmë këtë muaj, Allahun Gjellashanuhu të na i pranoj, dhe lusim Allahun Gjellashanuhu që kështu si që na bëri bashkë sonte, për mes kësaj video lidhje, Allahun Gjellashanuhu të na mëndësoj që të na bashkoj edhe në gjennetin Firdaus. Salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.